Përshëndetje gjithëve, jena këtu me një video të re. Edhe siç e keni pa në titull, sot i kam marrë akauntin një fansi, shikusi, që me pa se sa fat kam unë. Se më tha son kam një akaunt shumë kot, average më duket ishte 107, kështu që unë vendosa t'i blej diamante, edhe kena me kthy në drafte, që t'ja transformoj komplet ekipin, nga 107 ja çojmë ku di unë 120. Në qoftë se edhe ju dohoni me përfitu nga këto gjona, mos harroni me bo like edhe subscribe këtu poshtë, edhe komentoni gjithë overallin tuaj. Tash i telefoni me të cilin kena me realizu këtë video është telefoni Red Magic. Sapo ka dalë modeli i ri 11S Pro. Kështu që pa më shumë kohë shkojmë me unboxing, t'ju tregoj edhe 2 sekonda specifikat e telefonit edhe vazhdojmë me video. Si fillim shkojmë me unboxing. Shkojmë edhe hapim. Po. Shkojmë edhe heqim këta. Gjë radhës është telefoni, po e tregojmë fund. Opa. Edhe këtu kena karikusin që është 80 watts, super charging, për shpejtësi mo është le mos e pyet. Te kjo këtu kena këtë për me nxjerr simin. Edhe si gjithmonë Red Magicu, mirë që t'jep karikus, po t'jep edhe i kllu falas. Tash i shkojmë edhe nxjerrim telefonin. Edhe ja, shifeni edhe nga mrapa. Është goxha i bukur, edhe siç mund ta shihni kanë pru versionin e bardh, ka edhe të zi. Shkojmë edhe e nezim pa hum kohë. Vetëm shifeni me dritat se sa lezetshëm del. Shkojmë i ndezim edhe liquid cooling. Ja si ja nisën me këto të bardhat. Pas kanë shtu edhe një të vogël këtu poshtë. Lëvizkat e logoja, u sa lezetshëm më duka. Një nga dizajnet më të bukur të telefonave modern edhe ma special. Nuk e shef të asnjë tjetër këtë lloj dizajni. T'ju tregoj edhe specifikat e kësaj bishe. Procesori më i mirë në botë, Snapdragon 8 Gen 5, ky e ka leading version, do të thonë ka një version më ekstra, edhe më të mirë. Këtu janë gjithë telefonat e tjerë, ky është pak më nalt. Ka 16 GB RAM fizike, por me 512 GB memorie inteligjente dhe super të shpejt, 12 prej tyre mund t'i ktheni në RAM. I bie 26 plus 12, 28 GB RAM. 500 GB memorie mos ke ku ço ma shumë. Tofje me freskuse edhe me ujë, si me qon computer gaming. Këtu keni triggers, do më thonë kur jeni tu luajt ndaj lojë mundeni me gjujt, me njërin me majt njëstrën me tjetrën me gjujt, si me qon R2-shat e joystickut levës. Telefon me headphone jack në 2026-ën, që është gjë më e rrallë, një bateri gjigante prej 7500 mAh, që i telefon tjetër e ka të 4500 5000, ky e ka 7500. Edhe super fast charging ka, një ekran me super kualitet, edhe 144 Hz, si me qenë monitor gaming. Nuk e di da ky është një setup gaming i shndrum në telefon. Ka ekranin si monitor, tofjet procesorin e gjonat i ka si computer gaming, edhe butonat i ka vet për lev. S'di o vlla, çaj mungo kësaj gjoje, çaj mungon, thujti mu. Kamerën e ka 8K, ma shumë s'kam qa them, kështu që vazhdoj me videon tash. Okej, ja kena këtu kompjuter me anë të aplikacionit Red Magic ju mund ta nxjerrni direkt ekranin e telefonit në kompjuter. Ta shtyp po vlla. E këtu siç mund të shihni diamantet, me këto kena me shku me ble drafte që me ndryshu ekipin. Në 107 pas overallin siç e thash. Edhe i vetmi lojtar që u shty ka pak që ka Son, po 114 prap nuk është nai wow. Qofim tash nga 107 overallin sa kena me ja çu. Shkojmë si fillim te store. Këtu mund të marr një draft për 2000, kështu që e marrim këtë 2000, po veç një më shumë për 2000. Okej, tash i kena një. Për momentin kena vetëm një draft. Ndërsa këtu kena 1 për 3000 ose 10 për 30.000. Ne do marrim direkt 30.000, nuk do i bim tu më nga dal. Shkojmë e marrim 10 copë direkt. Okej, 10. Shkojmë edhe një herë 20 drafte. Hajde edhe një. 30 drafte kena për momentin. Hajde për marrim edhe një herë. 40 drafte. Ma shumë s'mune me marrë, si 26.000 thot ajo. Mune me marrë një ka një, po të shohim mos ka ndaj gjë tjetër që mund të na duhet. Atë marrim rank up points, daily pack. Sa i bie kjo që ka? Mund të na bin 75, 500 ose 1000. Hajde po rrezikojmë. 75, vaj lesht. Hajde tash i do blejmë, prit, sa na bje 5 5 mund blej kemi. Hajde. Tash i se di fix sa kena në total. Mundem me ble edhe 3 këtu. Prit. Jam të menu të blejmë, pa t'i blejmë ca rank points, 400 rank points, boll janë thoni? Ose boll draft e kena, hajde, rank points aty marrë të tjerat. Tani kena ngel pa lek. Tash ja kena këtu të draftat, kena 46 vouchers për drafta. Pasa dal për momentin Serie A, Messi që e ka, Messi Serie A, s'ne, okej, nuk e kuptoj. Van Basten 120. Pitch Limited. Që që ja kjo me flamurin e gejve. Më të mirë të Europa Ligës. Po hapim një si fillim, po masani do hapim nga 10, se s'do rrim një, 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 një. Hajde, një. Vajlesh, e para ishte dobët. Kështu që do shkojmë me Serie A draft, 10 cop direkt. Hajde. Turk. Left winger, Juventus. Uh, Ildrizi si e ka ai, Ildizi, 118, okej. Okej. Not bad. Shohim ça tjetër na ka dhënë. Sano 116, Linksi 114, 114, 114. Hajt, më okej, okej. Mirë, nuk o keq. Një left winger të mirë na e dha. Tash të shkojmë të hapim edhe 10 tjera. Hajde. Polonez. Mesfushor. I Interit. Zielinski. S'e njoh. E, Berdadi, Duvas, ku di unë, sot puna dhe në i kush e di se qa. Prita ma mirë, të shkojmë mirë këtu? Hajde, të hapim nga një këtu. Do na marrë shumë video shumë shpejt. Dobët. Hajde prap. Dobët. U, ha dërgjone, shqiptar. Dobët. Okej. Gjerman. Mesfushor i majtë. Për Kolnin. Nuk e njoh. El Mala. Okej. Të hapim mirë këtu. Dobët. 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 Ua, burrë se s'pasam pas fat hiç. Na jep një... Një walkout. Ja, burrë. Veç me 111 qa na myti. Hajde, walkout, hajde. Kroat. CDM, Varler. What? E bëni skip vet, e bëna unë pa dashje. ku jo. Varler, do të thënë. Shkojmë të te Serie A prap. Okej, okay, walkout direkt. Japonez. Qa janë këto më burrë që mbijnë, zot na ruj? Qa është ky ekip? Sano. Vajrë na ra i herë Sano, e kam. Qa du? Lobotka. Hajde, walkout. Amerikan, zot na ruj. Qa janë këta që mbijnë, më vëlla? Kush je? Pse mbin këto të lodh? Edhe 10 na kanë ngel. Shkojmë këtu i herë. Walkout direkt, okej. Spanjoll, të lutem një i mirë, LB, Leverkusen, s'e njoh. Grimaldo, okej, 117, në rregull, ma mirë. Ma shumë të na dhanë kjo sa tjerat, po. S'besoj Oh, prap walkout direkt, nice! Austri, Cam, Leipzig, s'e njoh. Baumgartner, kjo pas dalë edhe me shpinë, s'u shifka hiç. 115, haj, okej. Këtu s'besoj se na jep gjë mo. Shkojmë këtu i herë. Dobët. Okej, walkout. Brazilian. LB. PSV nuk e njoh. Mauro Junior. 117, okej. Vazhdojmë në 112, dobët. 112, dobët. 114, dobët. 114, dobët. Të hapim një këtu. 113. Hajde dhe e funit këtu. Okej, walkout e funit. Lutem një gjë e mirë. Irlandez. Portier. Hajde na u deshi portier. 116, okej, Kelleher. Në rregull, i harxhum gjithë draftet, s'kena më asnjë draft. Shohim tash çfarë lojtarësh kena. 118, lojtari më i mirë Yildizin, e vejmë këtu i herë. Shkoj 108 direkt. 117, e vejmë këtu, 109. Left, duhet na duhet me ndru formacionin, edhe left mid edhe left wingers, besoj që ka. Ja, që ka edhe LB, edhe LM, edhe... Ja, nuk ka. LB 117, portierin 116, CM Sano 117, Zielinski 100... Qa Sano, Sëra 112 kjo. U, qa formacion. Right winger 115, CM. A kena CAM ne? Po 115. Striker 114 për Lesonin, do të tjerë. CB 114. Right back 113. Ok, për momentin është 116, po do bëjmë akoma ndryshime. Do ikim këtu te exchange edhe këta gjithë nuk na duhen. Gjithë exchange 22.000. Për gjithë këta si ndroj dotëm? Qa është kjo që më dha? Ok, me 22.000 se marrim dot ata. Këtë këtu mund ta marrim me 20.000. Me shumë mundësi do na japi një të lodht. Hajde ta shohim një reveal. Mbrojtës. Ecë më fare. 20.000. 113 Akanji. Hajde, mirë. Red Packet 2026, qa është ajo më po? Tashi, kë morëm ne, Akanji është më i mirë se Kompany. 117 për momentin. Edhe ne do rrisim Shemil Dizin e bëjmë rank up herë. Vetëm 800 kjena, dhe kena shumë pak. Skill points asë të më interesu. Hajde 119 bolla ka ky. Hajde Son. O që ka i rrit një herë ky fuck. A, për na ka bi. Akanjin. Këtë tjetër duhet me rrit 113, të bëjmë edhe këtë 114. Me sa duket nuk është se na ecet aq mirë, harxhova gjithë ato lekë edhe në fund vetëm 10 arritëm overallin nga 100 nga 107 në 117. Ky është ekipi që kemi pas emrin s'po e përmend. Më vjen keq, unë u mundova, po ça të bëjmë se kam fat vari lesht. Ma shumë s'kam ça bëj, kam fat leshi, më vjen keq, u mundova unë i shkreti, po nuk është e drejtë fare, seriozisht. Edhe kjo ishte video, faleminderit që e keni pa deri në fund. Qofse ju ka pëlqyer mos harroni me bë like edhe subscribe. Edhe bashkë në videon e radhës. Bye bye.